Shkolla e mesme Lirik Tomeu ka dalë fituese në shumë gara të organizuara me shkollat e mesme të qytetit si vitin e kaluar ashtu dhe këtë vit. Një ndër traditët e saj është fitimi vendeve të nderit në garat komplekse të një ora si maratona rinore. Suksesi vitive të shkuara është përsëritur dhe këtë vit, bën me dije drejtori i gjimnazit Tomor Agalliu. Është bërë traditë që shkollat e mesme të Durrësit organizojnë maratonën rinore me numra të ndryshëm në shumë disiplina, në këngë, në valle, në etydë, në janë disa disiplina. Vitin e kaluar, vitin 2016, vitin shkollor 2016-2017, shkolla jonë doli fituese e vendit parë maratonës rinore, duke marë 5 çmimet e para dhe çmimin e madh fitues të maratonës rinore 2016-2017. Por është për të theksuar se edhe këtë vit shkolla jonë doli përsëri në vend të parë, duke marë 5 kupa, me fituese në disa disiplina dhe kupën e madhe si fituesja e maratonës rinore 2017-2018. Si pas Agalliut, për këto arritje kanë merita si nxënësit pjesëmarrës, por dhe komuniteti prindërve që i mbështet fuqimisht në këto veprimtari. Vlerësoj jashtëzakonisht mbështetjen e fuqishme të komunitetit të prindërve, të cilët janë gjendur pranë nxënësve dhe mësuesve për çdo nevojë që kanë patur për organizimin e veprimtarive. Edhe financiarisht, kemi patur mbështetjen nga komuniteti i prindërve, pa dyshim që është talenti dhe merita e nxënësve dhe mësuesve që kanë punuar me këta nxënës për të dalë fitues midis shkollave të mesme të qytetit të Durrësit. Kjo shkollë rua në arkivin e saj, shumë dëshmi të trofeve të fituara në gare të ndryshme, të cilat ndikojnë në rritjen cilësore të aftësive të nxënësve dhe edukimin e tyre.